Dhe këtë fund shekulli shqiptarët po përjetojnë dramën më të përgjakur në historinë e vet. Idealin për të qenë bashkë dhe të lirë, ende s'po mund të bëjmë realitet. Sa për papjekurinë dhe fajin e vet, sa për fajin e botës. Mëkati, shëmtia që e barti në trupin tonë kolektiv është më shqetësuesi, më neveritësi. Për balë kësaj plagët gjallë, ndjehesh plëtsisht i pafuqishëm. Në qasët dëshprimit thellë, njerë ju ndje nevoj për kuvendim në mendjet më të ndriturat njerëzimit. Sa erë kanë pasur pisk, gjyshër, stërgjyshër, kanë kërkuar ndihmë nga përvoja, nga historia, nga lashtësia. Edhe gjyshi e ruante me xhelozi veprën e ndaj frashërit Qerbelan dhe lulet e verës mbi satin e madh të Odës. Dhe shpesh dukej sikur shpëtimin e kërkonte andej. Edhe babai na lexonte fragmente nga vepra e Naimit, sidomos gjatë matemit bektashian. Dhe ne vërtet kujtonim që ande duhet na vijë zgjidhja e të gjitha brengave, që ande duhet vijë shpëtimi dhe shmangja e halleve për cilat flisnin shpesh rindrit plejtë.
Some hand in hand, and some gathered together in bands. The bleeding hearts and the artists make their stand. And when they've given you their all, some stagger and fall. After all, it's not easy. Bang your heart against some mad bugger's wall. Edhe sot në krajnë të Prespës, qëndron kula e njëjtë e vitit 1934, ku ka lindur Ali Aliu. Në muret e saj, ja shtresuar për shpëritje të largëta të grave në qardak, dhe këngët e mallëngjyshme polifonike prespane, që kanë bartur dhe ende bartin vete plot dëshira, ëndra dhe shpresa të volusuar si në palimpsest, në të cilën gjërat që njëherë shënohen, nuk mund t'i shlyej asgjë. Ato gur të morosur, të cilët edhe sot në heshtje numërojnë ardhjen dhe shkuarjen e njerëzve, me do e mos bartin të regjistrua zërin e thekshëm nga smurë të gjyshes meleke, nga Nikolica e Frashën, si o akunton burrave në dhomë në gjerë, se lindi një qerë. Si ajo shtëpi, do të ketë për obligim të rritë dhe njësë rrugë dhe të jetës edhe një njëri. Pa dyshim se ajzë, po zgëzimin që shokiron lindjen e fëmijut, në vete ka bartur edhe solemnitetin e besimit, sa jo vatrë familjare moti e kish mësuar urtësinë se baras me madhështin e lindjes është edhe mishtëria të rrisësh njëri. Nëse kote atërshme, ndjeshme kanë shkurtuar gëzimin e lindjes si rjedhime rrethanave historike që kanë gulfatur, bile edhe dënesën e foshnjës shqiptare, njësoj kanë rënjosur dëshirën që njëriu të rritet me bindjen se i avlen të qëndrosh për balë shtëngatës dhe të jesh për heri gatshëm të vësh në sprov boshtin kurizor. Aliu nuk ka mundur të mos e vërej qysh në fëmijëri, se edhe veti e da, me shumë qka i ngjan ambientit të fëmijërisë të ti. Lartë mbi fshatë, maja i pelisterit, nga poshtë suprina i kalë të relikenit dhe nga të gjitha anët tjera vargëmale. Asgjë më bindëse dhe më do me thënëse që të mundësosh qysh në fëmijëri të kuptosh se në jetë në të zgjedhësh dy gjera. Të ngjitesh drejt lartësime apo të nëtosh në hapësirë të mbyllur. Vendimi duhet marrë qysh në moshën e njohur. Në vitet kur ngrohtësia e prerit të gjyshes ka qenë folia më e sigurt, ndërsa kënga qetë e gjyshit ndjella më e këndshme që gjumi të mos vënohet. Aliu u nis drejt majës së pelisterit, kaloi atë dhe erdhi në manastir që të mbaroi 4 klasë të larta të fillores. La pas vetes kullën, odën e ditës ku babai u alexon dhe fëmive vjershën e Abbas Aliut, Kerbelan dhe lullet e verës, nga të pak libra të mbështjedh me letër të trash njërë tyngi. Arrita gjatë atyre 3-4 viteve të okupacionit, ose të, si thoshin, Shqipërisë madhe, të kryi 4 klasë të fillores. Pas një ndërprerje, u detyrova që tash në ditë të parat të çlirimit, si që thoshin më së kohë, të epokës komuniste, klasët e para të fillores t'i kryej në manastir. Ja ishte një botë e re për mua dhe për disa shokë të mi që aso kohë, duke mos patur 8 vjeçare në Prespë, detyruam të vendosemi në manastir.
Ishte një qytet i madh për ne, një bot krejtësisht e panjohur deri atëherë. Por shumë shpejt ne u gjindëm, me që në manastira Sokoe kishte një komunitet të madh shqiptarësh dhe ne ndjeni mirë veten atë ambient, sidomos pas asaj që mësonim se në manastir kishte ekzistuar një traditë kulturore, patriotike, arsimore për shqiptarët. Pra, ecjet vetjake i filloi në vitet kur as manastiri ishte ky që është sot, e as shqiptarët ishin aq të rrallë si sot në këtë qytet. Dhomën e ngrohtë familjare zëvendësoi me ndërtesën e madhe të gjimnazit dhe internatit. Mund të jetë habitur pse shqiptarët e manastirit duke përshpëritur rrëfenin se ai internat në të vërtet ishte godina ku mbajt kongresi i alfabetit shqip, sepse ai vinde nga një hapësirë me të vërtet të vendosur si në rreth të mbyllur, por ku njerëzit në mos ndryshe të vërtetën e ruanin dhe kumtonin me shumë zërshmërin e këndës. Ndoshta voglushi të ardhur nga ana e kundërt e pelisterit, shumë heri ra në sy se edhe mësuesit disi ishin të trembur. Por atë që mësuesit trembeshin t'ja tregojnë fëmijut nga krani që rritej duke u ndarë dhimbshëm nga jehona e këngës polifonike prespane, ai e gjërmonte vetë, e zbulonte në shtresat e një realiteti të vrazhët dhe tragjik për shqiptarët. Dhe Aliut nuk mund t'i mbejte sekrete se ai qytet ku tradita dhe kultura shqiptare ishin më të thella nga sa mund të rëminin ata që donin të fshenin, se aty kishte mësuar mi tjeni, se në fillim të shekullit familja Qiriazi shtypte dhe botonte librin shqip. E gjitha jo, nuk mund t'i shpëtonte syrit të shkaft që kishte ndjekur fluturimin e shqiponjave mbi majat e pelisterit, njësoj si që nuk mund të mos vrende kolonën e shqiptarve që niseshin për Turqi dhe zbraznin mënastirin. Dhe është e pamundur ato kolona dhe lotë derdhje të mos kenë lënë gjurmë të pashlyshme në palimpsestin jetësor të voglushit që rritej dhe që për çdo ditë duhet të ndahet nga shokët e klasës që shkonin kinse të shpëtojnë vetveten, por ama që thmon të zhduken në rafshnaltat e Azisë të vogël. Njeriu i njomë që rritej dhe shpejtur Azi ecte përpara, nuk mund të mos e përjetonte pikëllushëm pamjen se si e vogla zvoglohet dhe si shqiptari duke kërkuar e ati edhe njëherë zgjedh rrugën e azgjësimit kombëtar. Ajo që kam mbetur në kujtim po ashtu të atëhershëm ishte se ne si gjeneratë e pare të vjeçares, ishim 24 nxënës në të dhe ishim 12 vajza dhe 12 djem. Por, edhe pse në fillim vendosëm që të gjithë ashtu si jemi dhe sa jemi të regjistrojmi në normalen e shkupit, brenda 2-3 viteve, krejt kuj koncepcion u shprish dhe nga të 24 në zemës fisa ishim në një klasë, mbi 15 me familjet e tyre muar rrugën e shpërnguljes në Turqi. Në këtë kontekst zhvillimit, u gjinda në klasën e parë të normales, aso kohet vendosur në Tetovë. Ishte ky një ambient i ri, një ambient plotësisht, ku plotësisht dominante dhe shquej gjuha shqipe, prania e popullatës dominuese shqiptare, dhe ne e ndjenim si të ardhur në këtë ambient të ri, e ndjenim ngrohtësinë dhe afërsinë e këtij qyteti. Njerëzit sikur gëzoheshin me praninë tonë, sikur na konsideronin si një shpresë
e ditëve që do të pasojnë, edhe pse e tërë kjo ishte embulluar me një sitis ngarkese, si një presion i padukshëm, që ne po ashtu e kapnim dhe nuk e kapnim dot, duke si një tendosje në ajër, që qëndron të pezull, që për diçka është kërcenuse, për diçka jo, po aso kohë ende nuk e ndjenim qartë, nuk ishim në gjendje të bëjmë diferencim të plotë të asaj që është bardhë dhe të asaj që është zi. Mal për gjyshen, për këngë në buzëbëra mje, për erën e këndshme të mollave të posa qelura, po ama edhe dëshira të vazhdoj hecia, gjithmon drejt majave të larta, tani kishte radhën shari, në të vërtet rëzajti normali e të tovës. Ato ishin vitet kur Tetova kishte plot shqiptar, por pak shqiptarizëm, sepse rrugët të kësaj kasabaje rrokullise i saltanati alla turka më shumë i nxitur se sa i dëshëruar nga banorët e këtushëm. Nuk mund të mos i pengonte ardhacakut me polifonin toske në shpirt kjo shlyerje e traditës synore shqiptare me shiltet e Orientit. Ai i zbulon edhe librat e bibliotekës së madhe në gjuhën shqipe gjatë kohës e Italis tani të shpërndara në përshtëpitë të tovarëve. Dhe mu këtu në Tetov, njeriu që lindi në krajnë, i quajtur Ali Aliu, zbuloi se në jetë asgjë nuk do t'ja shlyj mallin për ngrohtësinë e prerit të gjyshes dhe e të shmërin të lexoj të gëlltis fjalën e bukur të shkruar në gjuhën shqipe. Etja për lexim mbeti e paprekur edhe pas shpërnguljes së normales nga Tetova në Shkup. Shpërngulje e cila e ballafaqoi me këtë qytet të kapur nga ethnjet e ikjes së shqiptarëve për në Turqi. I riu nga Kranja në Shkup i takoi studentët shqiptar, u manit nga entuziazmi i tyre që të kultivojnë kulturën shqiptare në shoqërinë e Mindoraku. Dhe e plagosi rënd lajmi se një numër i madh i tyre përfundoi në burg. U than kinë se pas kanë qenë antar të organizatës armiqësore. Dhe nëse në fillim e tërë kjo ka pas të ngjarë me piktura që faniten, por nuk e kohë të regjistrosh mirë, vitet e ardhshme në Beograd, ku Aliu studioi albanologjin, çdo gjë do të qartësojnë. Policia Jugoslave nuk e patë vështirë të vërej se foshnja dikur moti e lindur në krajnë, hofshëm dhe guximshëm rritej dhe bëje njëri. Aqë më shumë, miri shkon dhe për shtatë edhe ecja njërzore e cila nuk lejon dhe përkurje. Prandaj, edhe duhe përdorur metodë që të bëhet me dije se diçka e tillë prej ti nuk kërkoje. Mirë po tani, ishte vonë ta kthenin ta të pjetës të riun e diplomuar, sepse ai kishte harxhuar shumë energji dhe kohë të ngjitej majave të shumta dhe të ecë në përngushtica i armatosur me bindjet e veta. Ditët e para të punës, gjithsinë jetë time i fillova si gazetar në të përkohshme në flakë e vllazërimit, që dilte në Shkup që nga viti 1925. Kjo do të ishte një shkollë e re, në të vërtetë edhe pse nga përvoja e Beogradit silnja një shije, si të thuash, të idhur, me që trajtimet policore kanë qenë të shpeshta, me gjitha të për ambientin e flakës edhe në Shkup, në përgjithësi, vizioni dhe vedia që sinja nga Beogradi dukej me gjithatë mjaft më liberal, më i avansuar, më pak i frenuar. Dhe tash do të duhej që në ditët e para, si gazetar në flake, do të duhej që t'i reduktonja edhe më, t'a reduktonja edhe më hapsirën time, vedijen, mbi jetën në përgjithësi, mbi njerëzit dhe sidomos mbi pozitën e shqiptarëve, mbi përditshmërinë politike. Atë
aty ekzistonte një cenzurë totale, si thuash. Çdo fjalë dhe fjali ishte e kontrolluar, dhe sidomos nëse ajo prekte ndo një segment nga të drejtat, nga jeta, nga arsimi, nga jeta sociale e shqiptarëve të asaj kohë. As denoncuesit nuk janë pjellë vetëm e ditëve tua. Kanë rënë të thellë ata, që nga Troja dhe para Trojës. Ja, vërja veshin kësa që po ta tregoj. Dikur ishin dy teolog. I pari e denoncon të dytin, dhe këtë të dytin e djegin në stavën e Druve, për herezi, për rebelim. Teologu i parë pra denoncuesi, apo spioni si i thoni ju, bën se hirë flakën, dhe qëfar ndjen valë në ato qaste. Për qëllim ndërgjegjeje, qlirim nga akti i zilis, qlirim nga oretja ndjaj dhirësi së teologu të jep shpirt, apo ndjen knaqësi sadisti. Mos i zgjohet valë ndë një fije pendimi të fjetur, apo mbas edhe në verin ndaj vetës. Apo mos i shtohet oreksi për denoncime tjera, oreks për të bërë se hirë djegjen edhe të viktimave tjera. Po për para Zeusit, tek i cili i deponon kallëzimet, si ndjehet vallë? Si mall i çmuar, si mall me vlerë apo si mall i kalbur? Çfat kanë të parët dhe çfat kanë të dytët, o i madhi Borges? Po këta të mitë, denoncuesit dhe shpifësit sot, që e kanë ndotur si kurrë më parë hapësirën time, që do të bëhet me këta? Po ta kuptoj cinizmin e këshillës sate, edhe pse e kam të vështirë ta pranoj. Krye Zoti pra, që prejt buleta për në ferë dhe për parajs, lidhur me dy teologët pas kesh bërë një shaka, teologun e djegur në stavë drush, e nisë për në parajs, ndërsa besnikun e vetë denoncuesin për në ferë. Por jo, jo, Boresin i madhë, nuk ndodhë për erë kështu. Këta denoncuesit e mi, kudo dhe kur do erë parajs e kanë, në këtë dhe në atë botë. Më thuaj, a ka shpëtim nga kjo farë, nga kësoj? Ai që njëherë del nga vatra familjare me përshëndetjet, shko dhe ecë në përjetën ndershëm, e din se në shtëpi duhet kthehet atyre kur do ta kryej misionin. Prandaj Aliu nuk u kthye në kraj. Ai ndjente nevojën të përqendrohet në shkupin e dikurshëm të sëmur nga ikja e shqiptarëve drejt Anadolit. U bë gazetar i flakës, ndoshta jo nga iluzioni se aty me të vërtet digjet ndo një zjarë i ngrot i vlazërimit të Mirëfillit. Por, sa për ta parë dhe dëshmuar edhe të tjerëve pozitën reale të shqiptarve. Por ato nuk ishin ko kur duhet dhenë provimi njërzore. Nga Liu kërkoje diçka tjetër, diçka që nuk ja lejonte as preri ngrot i gjyshes, as lotë të babait të mbetur në të kaluarën si dëshmi e netëve ku a lexon dhe fëmijëve fjalët kumbu se shqipe. Pasi u gjendë për para dy zgjidhjeve, që njësoj ofronin të shtimin njërzor, të shërbej, që të mbulohet e vërteta, apo të shtire se atë nuk e she. A i zgjodhi të tretën, të vazhdoj ecjen, duke ditur se një jetë ka përplot rrugë të mbyllura, por nuk quhet ecje nëse je i përkullur. Po hipokrizia, o mendjen dritur i Voltaire, pse ka që përershme, pse ka që egrë, ka që shmendurake në mesin tonë? As hipokrizia, as mërzia nuk janë pjellë vetëm e kohës sate, o njëri i mirë. Ja, ecë kështu kanë didim në përbot dhe në përshekuj, dhe takon një njëri me një këmbë dhe me një krahë.
është zakoni zotrisë sime, thot fatkeqi. Kur na e zë gishtin muliri, zotria na e pret tër krahun. Nërsa, kur mundohemi të ikim, të aratisemi, zotria si ndëshkim na e pret tër këmbën, për vetëm njërën këmbë. Jo si zotria fqinjë që u apret të dy këmbët. Rëfeni kënaqur, njeriu me një krah dhe me një këmbë. Çfarë zbulim optimist o i madhi Voltaire. Zotëria pas kësh mundur t'ja pres të dy këmbët dhe të dy krahët, por nuk e ka bërë këtë. Si shpirt madh e bujar pra, zotëria ja pas kësh falur një krah dhe një këmbë. Po kjo puna jonë shkëlqesia volteriane, kjo puna e shqipos, si të duket, deri kur do të vazhdoj të jetë i kënaqur që ja kanë falur njërin krah dhe njërin këmbë? Deri kur do të vazhdoj të çapitet çalë çale me një patericë dhe me një këmbë që ka falur zotëria? Ka fundi viteve 60, Ali Aliu thuaj se vendosi ta bëj më dukshëm e dije se udhtimi, lere që nuk ishte marrë kaje të gabuar, por gjithsesi duhe vazhduar tani më bindshëm se kur do herë më parë. Në Prishtin, në ato vite shqiptarët, frymonin më letë se kur do herë më parë, dhe më vonë do të shihet më shlirshëm se kur do që jetonin në përtrojet e veta. Dhe lexuesi i pangishëm shumë vjeçar, tani mundej si redaktor i edicionit të botimeve të rilindjes, ti gëzohet lindjes së librit. Dhe të filloj të shkruaj kritik letrare, jo që shkrimtarve të thot, mos shkruni ashtu, por kështu. Por që të dëshmoj se arti i shkrimit, pa arti në leximit, mbetet vetëm shkronja traditura në letrën e bardhë. Në rritën e 7 vitave të Kosovës, Ali Aliu nuk ishte soditës, por aktor në epiqendër të ngjarjes. Në atë epiqendër ai mbeti si profesor, si letrar, kritik dhe njëri gjithmonë i gatshëm të harrojë vetveten për idealin e quajtur progres kombëtar. Borën e kam dashur gjithë një, qysh si fëmijë dhe shpesh jam pyetur pse. Ndo shta për arsye se unison dhe rafshon, barazon, çdo gjë në botë, në jetë, në natyrë. Ndo shta edhe për atë se për një qast fshej gjurma, fshej njolla, fshej atë që mbetet nga njerë si shëmti, si dëshmi e shëmtis e të ligave, mund tjetë ndoshtë edhe një vizion, një ndjenjë për ngjyrën e bardhe në përgjithsi, për ngjyrën e bardhe, për faqen e bardhe, që është një pastërti etike, një pastërti morale, ndoshtë për faqen e bardhe të letrës. Njeriu i cili dikur moti dhëm shumunda nga prerje i ngroti gjyshes, tani kurse si nuk lejonte të ndahet nga bindjet se i kishte ra në hise gjithmon të jetë në kryet të kolonës. Sepse ai, si rral kush, e dëgjonte sakti këta kune orës të bardhë, të zhvillimit, të vetëdijes kombëtare, dhe e dinte se i till është fati atyre që lindin, rriten dhe ecin si njerë. Kur rrugët e Kosovës ushtonin nga vrulli rinor i cili më nuk dëronte prangat, Ali Aliu ishte me studentët e vet që të dëgjonte përsa afërmi zërin e gjatë pritur. Atë të revoltës që bartë të e në vete lotët e gjyshërve të tje, ofkëllimat e të burgosërve, klithjet e familjeve që ndaheshin dhe betimin se ky popull gjithmonë do të lindë edhe rriti njërë. Edhe pas kësaj, ai e dinte se duhet jetë aty,
ku njeriu e dhe kokën duke ditur se ajo asgjë nuk vlen nëse nuk flejohet për caqe dhe qëllime më të larta se të shpëtosh një kokë. Mori pjesë aktive në themelimin e LDK-s, ishte antar i kryesisë, përfaqësoi popullin shqiptar anën mban që gjithmonë të kthehet me bindjen se ende nuk janë pushtuar të gjithë në lartësitë. Dhe sa herë që ai shkonte ato vinde, çdo njeri thurte rrëfimin e vet lidhur me shtektimet e tij. Jo pse nuk e dini se çka është duke bërë, po për shkak se nuk u ngjante me asnjë tjetër, për shkak se ngjante vetëm vetvetes, për shkak se edhe sot e kësaj dite ka plot shqiptar që nuk e masin tjetrin dhe vetveten me atë. Sa janë mësuar të ngjajnë vetvetes dhe ecin si njeri. Por sa u ngjajnë të tjerëve dhe vendosin këmbët aty ku kanë shkelur shputat e tjetrit. Me Ali Ali unë njëm prej kohë, kanë shkuar shumë vjetë, dekada të tëra. Në jetë njëri ju takon shumë njërës, ka shumë miqë. Po, mbeten pak në fund të fundit. Me Ali Ali unë jam me ata pak miqë që kanë betur. Më ka njohur me të letërsia, më ka njohur me të kultura shqiptare, më ka njohur me të shumë fatet për bashkëta që kemi kaluar bashkë. Gjatë gjithë kësaj kohë, te Ali Ali u kam parë intelektualin tepër të përgatitur dhe tepër serios, tepër të përcaktuar në problemet e zhvillimit të kulturës shqiptare dhe në problemet e zhvillimit të fateve të Shqipërisë. Është një ndër kritikët, padyshim një ndër kritikët më të mirë të Shqipërisë të këtyre dekadave dhe që ka dhe një kontribut jashtëzakonisht madh në zhvillimin e kulturës shqiptare në Kosovë, po e po, por edhe në Shqipëri. Aty ku jemi neve. Është një kritik që na ka ndihmuar shumë edhe neve që të zhvillojmë njohuritë tona edhe si krijues të njohim vetveten, duke respektuar mendimet tepër serioze që ka. Si njeri do të thoshja për mendimin tim, është nga shokët më të mirë që kam deshur në jetë. Mendoj se kulmi, një pik kulminacione e marrëdhënieve tona me Ali Lanilin kanë qenë vitet 90-91. Aliu ishte në Shqipëri, përfaqësuar si qeverisë së Kosovës, edhe në Shqipëri po ndodhin proceset demokratike. Aliu jo vetëm që na mblodhi rreth vetes, por edhe ne nuk ju ndam në ato kushte, dhe tërat periudhë tepër të vështirë për Shqipërinë e kemi kaluar së bashku. Kush duhet qeverisur në këtë botë, or Erasmoja i Rotterdamit, Marrëzia apo Urtësia? Dhe ku është kufiri midis tyre? O njeri i mirë, motit kam porositur të eqësh dorë nga menquria dhe të eqësh pas Marrëzisë, po ti kur nuk mbushe me mend. A nuk i shikon njëherë budalet, se si janë majur dhe janë bërë topolak, se si u shkëlqen lëkura, janë bërë dërkuc të vërtet. E vetëmja keqe që ndronë aty se këta dërkucet e mi, në kontakt me menqurin, edhe pse kjo ndodhë rallë e për malë, ndodhë që ata të infektohen. Fundja është të mirë ka parë bota nga menquria. A nuk përfundoj me kupën e helmit njeri u mëj menqë në këtë botë, Sokrati? Pa me ndonjë qik. Zdo të bëj me botën, tonë si kur të qeveriste urtësia. Do të përfundon të njësoj si Sokrati. Pra ndaj o njeri i mirë, me që menqëria është fatkeqësi e kësaj bote, natyra u kujdes që kjo murtaj të mos përhapet me bollok ndër njerës. Unë do të mund të flisja me orë të tëra për këto 20 vjetë jetës sonë për bashkët. Por
mund them se nga personalitetet që ka gëzuar, e gëzën, vijan të gëzoj, edhe autoritet, edhe nam, në Kosovë dhe në të gjitha mjediset shqiptare, është Elia Liu, me çfarë? Ky është, unë e kam mësuar qysh herët si student për figurën e Nolit, se thuaj se Noli është një figurë polivalente, një figurë me personalitet, me shumë interesime në jetë. Edhe Elia Liu është nga ato personalitetet tonat edhe të kulturës, edhe të jetës shoqërore e viteve të fundit. Aliu diti gjithmonë të jetë edhe pedagog, të jetë edhe kritik nga më të çmuarit, të shquarit në letrat shqipe, edhe të jetë shok, edhe të jetë mik, por edhe të jetë veprimtar, nga më të angazhuarit prej ditëve të para kur themeluam Këshillin për Drejtat e Njeriut në Prishtinë, nga i cili këshill, nga i cila bërtham lindi edhe lidhja demokratike e Kosovës. Po për qentën, qentë besnike, që këshilla na jep i famshmi Shvejk i Hashekut? Qentë besnik mu dëgjua si kur theori uruar? Që besnikëri e dreqit Allahile, qentë si qentë. Ja të të tregoj Shvejku im historinë e njerët që e manin si qeni më besnik. Në fillim, as ky qen me emrin Pancik nuk i bën të kabull sugjukët e mi që ja afroja nga largë. Pas i ndoqa ditë të tëra pa ndonjë sukses, e provova dhe letrën e fundit. Ju afrova zonjës e cila e shëtiste në përpark Pancikun e vetë dhe e pyeta se me çfarë u shqen të këtë qenush që është bërë kaq i bukur. Së shumë ti nga çdo gjë, qenë kësime i pëlqenë këto letët. Dhe të nesërmen, por sa i nuhati nga afër copat që ja të regoja, qenëka ja la shëndem të zonjës dhe filloj të vrapoj masmeje si një manar. Manar dhe shkuar manar i bile. Dhe, më kotë zonja bërtiste basti. Pancik! Pancik! Eja, këtheu! Pancik! Pancik! Qenëka ndërkaqë, vraponte me tur pas mishit që zati për dorës time, rendi kështu deri te qoshi, aty e zura dhe avura këtë zinxhirë në qafë. Dhe të nesër me Pancik ndodhej në pazarin e qenve. Kështu është puna e besnikëve dhe orekseve, orë njëri. Orekse njerëzish dhe orekse qenësh. Të kesh një mik të mirë në jetë, është një kënaqësi e madhe, është një gëzim i veçantë, është një pasuri për jetën, për udhën që bën. Një nga këta miq që kam unë, amit e rrall, është Elia Liu. Elia Liu habuk veç si njeri, habuk veç si intelektual i klasit parë. Unë e njohë tash prej 10-20 vjetësh. Dhe çmoj të ky njeri zëmërën njerëzore. Jo me mua, po se po. Jo me miqtë e mi, po se po. Por, ai kudo që është, në Prishtinë, në Shkupë, në Tiranë, është manjeti që i bashkon njerëzit. Duke u thënë fjalën e mirë, vlerat që kanë, njëkohësisht duke u thënë dhe vërejtjet që mund të ketë, po me shumë takt, me shumë kulturë dhe me shumë edukatë. Ka kuptuar esencialen, e drejta për të kulturuar, në gjuhën tënde, është e drejt për të jetuar, është një nga të drejtat më elementare të njeriut, një lloj si frymëmarrje. E,
në gjithë këtë hapësirë të kulturës, ai është një emër i përveçëm. E ka arritur këtë hap pas hapi, sepse di ç'është puna. Di ç'është bota e pafund. Vepra e tij si kritik letrar është një pikë referimi në kulturën shqiptare. Është fakt se kur Ali Aliu shkruan për dikë, me njerë njerëzit janë të interesuar të dinë çfarë thot, sepse e thot pikrisht Ali Aliu. E kanë si një pikë referimi, pra dhe si një etalon vlerësimi. Pra, gjykimi i tij është shumë pranë të vërtetës. Unë do të thosha që deri më sot, këtë nuk e them tani, por e kam thënë edhe më përpara midis shokëve, në fushën e kritikës, ai më mirë se askush tjetër në të gjithë hapësirat shqiptare e kupton poezinë. Edhe sot e kësaj dite që ndron në krajnë, kulla e vjetër ku ka lindur Ali Aliu, me një borë të gjerë për plot gjelbërim. Aty në ato borë, edhe tani jahon qeshje gazmore e disa fëmijëve. Ajo nuk është qeshje e fëmijut që rritej gjatë viteve kur ra Italia. Kur brenda natës ndryshonin kufijt dhe kranjasit, nuk e dinin a janë nga kjo anë apo nga ajo anë. Ato të mbeten këtu apo do të shkonin në Shqipëri. Ata voglush që tani qeshin, janë dy niprat e ti që një kohë si shërritem duke shëtitur në disa Shqipëri. Por asnjëra jo gjithaq e përshtatshme t'u siguroj fëmijëri të qetë. Thuaj se njësoj se në vitet kur rritej gjyshi i tyre Ali Aliu, i cili çohet herët në mëngjes, shikon kullën e lartë, ndoshta rikujton ata që dikur jetonin mes atyre mureve, edhe ulet pranë pusit të lexoj librin e posamar nga miku. Hapat e ti janë të lehta, thuaj se kujdesen të mos lëndojnë barin e njom. Ashtu hecin njerëzit, kujdesen të mos lëndojnë të tjerët, duke mos i numëruar varret e veta.